Antarët e një delegacioni të Asamblesë Parlamentare të NATO-s stanë sot në Prishtinë se trupat e KFOR-it kanë bërë një punë të mirë në këtë periudhë të zhvillimeve politike në Kosovë, ndërsa e vlerësuan të mirë gjendjen e sigurisë në vend. Këto komente u bën gjatë një vizite faktmbledhësi të këtij delegacioni, i cili do të hartojë një raport për gjendjen e Kosovë, që do të paraqitet në takimin e Asamblesë Parlamentare të NATO-s në muajin e ardhshëm. Antari këtij delegacioni, Michael Clapham, tha se ata po mbledhin sa më shumë informacione për gjendjen e sigurisë në Kosovë, për të cilën kujdesen forcat paqëruese të Aleancës Veri Atlantike. And from what we've seen and what we've heard, it seems that there is a good job being done. Nga jo që kemi parë dhe kemi dëgjuar, duke se është bërë punë mirë këtu, tha ai, duke nënvizuar se edhe zyrtarët vendas duken të kënaqur me zhvillimet në fushën e sigurisë. Udhëhesit e institucioneve të Kosovës e vlerësuan lart rolin e trupave paqëruese të NATO-s, praninë më tejshme të cilëve presidenti i vendit Fatmir Sejdiu e cilësoi shumë të rëndësishme edhe për ndërtimin e strukturave vendase të sigurisë. I njoftova për zhvillimet, për pavarësinë e Kosovës, për ecjen tonë të suksesshme ka sfidave që kemi dhe për qëndrimin tonë për vazhdimin e prezencës NATO-s në Kosovë, rolin e saj të jashtëzakonshëm dhe për ecjen e Kosovës po ashtu për qenë anëtare NATO-s në anëtarme krahas ndërtimit të forcës së sigurisë Kosovës në parametra apo kriteret e rëndësishme të NATO-s. Ngritja e forcës së sigurisë është paraqitur edhe me planin e Zotit Martia Tisari për statusin e Kosovës. Ngritja e kësaj force, që do të përbëhet nga 2500 pjesëtarë të armatosur lehtë, do të përmbyllet brenda një viti, periudhë kjo brenda cilës do të shpërbëhen edhe trupat mbrojtëse të Kosovës. Aktualisht rreth 16000 pjesëtarë të forcave paqëruese kujdesen për sigurinë e Kosovës, ndërsa prania e tyre sipas zyrtarëve të NATO-s do të vazhdojë edhe për një kohë të gjatë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.